A është patjetër me lexu Kur'anin në arabisht? Jo, edhe njerëzit e dijes, dietarët kanë thënë që njeriu e lexon edhe në gjuhën amtare, pra që e kupton atë, dhe natyrisht inshallah shpërblimi tek i Madhi Zot xhallashanuhu s'ka më mungu, sikurse kur e lexojmë pra edhe në gjuhën arabe. Por me rëndësi është që ne mu angazhu në këtë aspekt me Kur'anin famlar. E dyta, le të jetë që namazet të cilët neve i falim ditore, qofshin ato që janë farze ose vullnetare, le të jetë njeriu i kapur shumë për këto gjëra. Pra, le të bëj namazet më shumë, le ta madhroj të Madhin Zot xhallashanuhu. E treta, le të jetë pendesa tek i Madhi Zot xhallashanuhu, tauba istighfari, pra ajo për cilën neve do duhet që shumë pra të angazhohemi në këtë aspekt, duke u referuar edhe haditheve pejgamberike të Muhammedit a.s. ku pejgamberi a.s. nga tregon Hazreti Aisha, që thoshte që ai pendohej tek i Madhi Zot xhallashanuhu. Një rivajet transmetim na tregon që 70 herë në ditë, një rivajet tjetër transmetim na thotë që 100 herë në ditë. Prandaj edhe ne duhet të angazhohemi në këtë aspekt, që edhe të pendohemi, por edhe ta madhërojmë të Madhin Zot xhallashanuhu, që të korrim fitoren tonë nga ana shpirtërore në përballje me djallin i cili është në lajthitje për njerëzit në vazhdimsi.